Zonës informale në lagjen Mark Lula pas 25 viteve i hapet drita jeshile për legalizimin e objekteve që janë funksionale. Përmes një vendimi të Këshillit të Ministrave, qeveria hodhi poshtë studimet urbanistike të mëparshme, mes të cilave edhe ato të Bashkisë Shkodër i bërë që në vitin 2010, ku shumë ndërtesa në lagjen Mark Lula cilësohen si zonë tampon në shërbim të hekurudhës. Zhvillokimi për legalizimet në zonat informale bëhet i ditur nga drejtoria Luiznit Ardian Dodani. VKM-ja 1 prillit ka përjashtuar planin e përdorimit tokës BAM nga Bashkia e Shkodrës, ku do të që ky plan ka ndërhyrë zonat informale të shpallura, ky plan ka ra poshtë. Pra, me këtë bjen që çdo objekt që jam brenda këtyre zonave informale do të jetë objekt legalizimit. Specifikisht ka kanë zone bllokuara, kena pas të pamundur me operu për një pjesë shumë të madhe të Marlulës. Për i këti i plan. Sot i tham kujdo që i kam thonë nuk ban për këtë arsye, që i tesh ban ma. Për i të ura bardajve, ku ashtë cepi e tje, që i vjen e shtri e deri në kodrat tepes. Pra tanë këj segment, ka kënë segment i blokum. Derë për vitri, kjo zonë 90% do tjetë e kryme. Pra do tjetë pa ishën me leje legalizimit. Belun ja propozova dhe kandidatës tonë, ja propozova si sfit sajen. Normalisht, pjesë e punëve të bashkisë do tjetë edhe procesi legalizimit. Drejtori Dodani tregon se për objektet në afërsi të shinave të trenit apo argjinaturave duhet të pyeten drejtoria hekurudhave dhe ajo e bordit të kullimit. Çdo objekt që është i ndërtuar në 25 metër, ne duhet marrim një miratim nga drejtoria e përgjithshme e hekurudhave. Besoj që edhe drejtoria e përgjithshme e hekurudhave është në frymën tonë, pra në frymën e legalizimeve, nuk është në frymën e skualifikimeve të prishjeve të objekteve. Ka shumë objekte, nëse këtu shifet kjo via kuqe, shifen që objektet janë krejt dukshëm që ka pa tjetër që ka shumë marë, na kena objekte edhe njit me shinat e trenit. Drejtoria e hekurudhave, nëse për një objekt specifik që kena në këtë hartë, thot që kjo objekt mu në cenën linjën e hekurudhore, ne jemi detyruar pasaj atë objekt me t'i blokuar. Për argjinaturat është bordi i kullimit, në kategorike ne nuk bëjmë asnjë legalizim ku shkelet distanca e argjinaturave, në rastin konkret argjinatura e Akirit. Jena detyruar, pyesim bordin e kullimit. Edhe kjo besoj e njëjta frymë, e njëjta logjikë është. Legalizimet në zonat informale nuk mund të cilësohen se po përdoren për fushat elektorale në prag të zgjedhjeve vendore. Mund abuzohet me këtë pjesë, mund flasim pjesa tjetër opozitare që mund thojnë përdoret aluizmi për pjesë elektorale, nuk është e vërtetë. Aluizmi në njëjtën situatë që sot ka kanë qysh ditën e parë që ka qeveria në pushtet. Shkodra aktualisht përveç lagjes Mark Lula ka dhe tre zonat e tjera informale të cilat tashme kanë të drejti në nështrohen procesit të legalizimit pas shumë viteve pritje.